Mirëmbrëma të dashur teleshikues të televizionit Blue Sky Music. Kam shumë kënaqësi t'ju uroj një mbrëmje të këndshme të gjithë juve që do të na ndiqni sonte në Weekend VIP-in e radhës, e ku tjetër përveç se në Art Center Blue Sky, në ekranin e televizionit Blue Sky. Sonte kemi përzgjedhur një këngëtar shumë simpatik, një zë tepër melodioz të muzikës shqiptare, kryesisht popullore, për të na shoqëruar gjatë kësaj mbrëmje. Disi jemi me shpresën në fund të kësaj pandemie botërore dhe kjo atmosferë ka ardhur edhe në Art Center Blue Sky, duke dashur ta largojmë mendjen, duke qenë se edhe masat janë liruar goxha, ne kemi vendosur t'ju rikthehemi edhe një herë emisioneve dhe transmetimeve tona në Art Center Blue Sky, si gjithmonë me kryefjalën muzikën, muzikën e vërtet shqiptare e ku tjetër përveç se në Art Center Blue Sky. Nuk dua të zgjatem shumë, por përpara se të vijoj me intervistën, unë do doja të falenderoja sponsorin e mbrëmjes së sotme, kryefjalën e mbrëmjes së sotme përveç muzikës, birrën më të re, Warsteiner. Faleminderit për bashkëpunimin me televizionin Blue Sky, me Art Center Blue Sky. Jemi në fillim të verës dhe përveç se me birën Warsteiner, ne s'kemi se me qëfar të freskohemi tjetër në mbrëmjet e kësaj vere. Ndaj, le ta konsumojmë sa më tepër. Faleminderit për bashkëpunimin me televizionin Blue Sky edhe njëherë. Sajmir, mirë mbrëma, mirë se erdhët në televizionin Blue Sky e në emisionin tim Weekend VIP. Kam shumë kënaqësi të të kem jo për herë të parë në intervistat e mia, por si do qoftë, do të jetë një intervist, një mbrëmje e këndshme dhe sigurisht akoma më të këndshme do të na bëni dhe ju me muzikën që do të interpretoni sonte. Mirë mbrëma, mirë se u gjetme. Gjithashtu edhe unë shpresoj që shkojnë sa më mirë. Në fakt, unë kam shumë kënaqësi kur kam realizime të tilla, kur muzika është live. Sepse, sigurisht, kur muzika është live, ka një tjetër sensacion, dhe atë e transmitojmë edhe tek spektatorët. Ndaj sonte, unë ju juftoj që do të kemi vetë muzik live në zërin e mrekullueshëm të Sajmir Çulaj. Faleminderit. Por, sonte nuk do të jeni vetëm, apo jo? Sante kam edhe dy miqtë e mi që më shoqërojnë në muzikë, në tastierë është Armando Shabanaj, në klarinet është Bari Hurmi. Armando dhe Bari, mirë mbrëma, mirë se erdhët në Weekend VIP. Ashtu si që të seka, dhe më përpara, sonte do të kemi një transmitim me muzikë vetëm live. Por sigurisht do doja të ndaleshim pak tek repertori që keni përzgjedhur për këtë mbrëmje. Çfarë do të kemi kryesisht? Qëfar rrymash, qëfar këngësh, apo do të mbetemi të kryefjala të muzika popullore shkodrane, atë që ju e mbizotëroni prej shumë vitesh? Normal me shkodrane do filloj, janë të trevat nërëshme me këngë që kam përgatit për sante, është albumi e miri, të janë këngë njohura, përveç njërës që është të re, besoj se janë shumë të këndshme, shumë të bukura, do t'i ndëgjoni edhe vetë, ju edhe teleshikuesit. Në fakt, audienca juaj është mësuar duke ju dëgjuar vetëm në interpretimet tuaja live. Bar Restaurant Monte, më duket apo jo? Jeni gjithmonë çdo fundjavë? Po, aty ka. Për të interpretuar muzikën tuaj live? Ka 3-4 muaj që punoj aty. Është bar restaurant familjar, aty një familjar. Mandej nezet atmosfera si me kanë një dasëm e bukur, po është kënaqësi gjithsesi është. Çfarë dëshirojnë më tepër të dëgjojë audienca juaj? Çfarë këngësh dhe cilat janë ato rryma që Sajmiri prek më shumë gjatë të kënduarit live? Filloj me një serenat korçare, më ndaj nezet atmosfera me këngë shkodrane, këngë ndryshme. Sepse jo për kompliment, por zëri juaj i përshtatet perfekt muzikës serenatave, do të thoja, është melodioz. Serenata, po shkodrane anes, kena shkodrane tiranse, të me dhe rrymat nërushme që trajtojmë. Më thanë, zbajt fjallë vetëm serenata, se vjen njeri edhe si në gjumë, edhe pse është e këndshme, po gjitha. Edhe pse muzika ka evoluar goxha, është përpunuar, prapë se prapë ne si popull mbetemi tek popullorja, apo jo? Zbajt fjallë, zbajt fjallë. Ajo është rryma që ka më tepër kërkesa. Kur të shoqërojnë njerëzit, kur këndon atë më dhe nëzat atmosfera. Ajo është kënaqësia më e madhe e një këngëtari, besoj. Rastet që marrin edhe mikrofonin, ju asgjë edhe unë mikrofonin edhe vazhdojmë këndojnë gjithë së bashku. Rastet edhe Eduard Rukas, këndojnë ato. Vetëm si të krijohet atmosfera sa më e këndshme. Ajo
Ajo besoj është finalja e një interpretimi gjatë fundjavave apo një organizimi besoj. Okej. Okay. Bashkëpunimi juaj me Armandon prej sa kohësh? Më thatë që keni kohë që bashkëpunoni së bashku? Po, ka disa kohë, shpresojmë që të shkojnë mirë të ketë. Bari Humi është i ftuar sonte special. Po, special nga. Ndërsa bashkëpunimi me Armandon është vazhdon, vazhdon, ja, vazhdon live, vazhdon, po. Me te punoj live unë. Po. Cili është shefi, le ta themi kështu, në të kënduarit live që bëni? A konsultoheni së bashku apo Armandoja është gjithmonë ai që vë në jetë, vë në lëvizje mendimet tuaja në muzikë dhe është gjithmonë ai që realizon objektivat tuaja? Apo konsultoheni së bashku? Ja, mirë kuptojmë, do të thënë me njëri tjetrin. Sigurisht, për derisa keni kohë që bashkë punoni, sa janë normal, po ja, ja, ka mirë kuptim mes bashkë fjalë është. Është i dyanshëm. Okej, të falenderoj. Mirë, sonte përveç se kemi një këngë të re, të cilën ekskluzivisht do ta këndosh në Art Center Plus. Ma vonë, kena Shkodranë një herë fillojmë. Patjetër që po, gjithsesi ne do ta hapim me Shkodranë, as bëhet fjalë. Janë interpretime të cilat ju i këndoni gjatë fundjavave, gjatë organizimeve familjare që keni, normal, apo janë këngë të përpunuara, këngë të reja që do t'i interpretojmë sonte? Ja, janë masive shkodrane që do fillojmë tashi dhe në vazhdim anë unë të tregoj edhe për tjera që do t'i trajtojmë në vazhdimësi. Okej, okay, kemi bërë një hapje të këndshme, nuk e di nëse do të vazhdojmë me interpretimin apo të vazhdojmë sërish me bisedën. Ja, ma mirë fillojmë me këngën. Me këngën. Sepse sonte do të jetë një mbrëmje e gjatë, por nuk e kemi edhe shumë të favorshme kushtet atmosferike, kemi shumë erë. Por erë vere. Erë vere, po. Mirë, do ta zbusim me zërin tuaj fantastik. Unë të ftoj të interpretosh dhe pse jo të ndjekim vëmendje. Po me kënaqësi. Unë ty moj
dashte je. Qysh prej zvoglit dhe në pleqni s'të vjen e keqe. Hajde tjetër njeri, s'të vjen e keqe je, me më lanë jaman, e me marun, hajde tjetër njeri. Të fala si duhe, pasha sy të saj, aman, unë porri me nuhe. Pasha sy të saj, aman, unë porri me nuhe. Mike flok të gjata, sasti zën shamia, fryni ere malit, aman, mi murmën të mija. Fryni ere malit, aman, mi murmën të mija. Kur do lanë krue, me lasy e faqe, mos mu shema shkronit, aman, se shpirtin ma knaqe. Mos mu shema shkronit, aman, se shpirtin ma knaqe.
Pasi kemi ndjekur blokun e partë të këngëve, të cilët do të komplimentoj, pasi ishte me të vërtet shumë i këndshëm. Dhe në fakt mua më kishte munguar muzika live, për disa kohë ne kemi pauzuar me transmetimet tona, por do të vazhdojmë sigurisht në mënyrë më intensive, sepse kemi një sezon të gjatë veror dhe sigurisht të gjithë këngëtarët janë shumë aktiv, sepse kanë edhe dasmat që afrojnë, dhe nuk e di si jeni ju sa i mirë me këto planifikimet. Keni filluar të prenotoheni që tani, apo ose në gëzimet familjare, të ndryshme? Në fakt shpresojmë, gjithmonë që me këtë vit me kanë më i marë se vite tjera, edhe tu pa, tu bash dhe gja. I që lam pas. Ja, tu pa, tu ba, normalisht, inshallah shpresoj më mirë dhe pushojmë kërgjas dijet. Në fakt, jam kurioze, për të gjitha ta që dëshirojnë t'ju kontaktojnë, për t'ju pasur pjesë të gëzimeve tyre familjare, nuk e di se ku mund t'ju gjenë? Ja, në fakt, ja, është këpytje më duhet edhe me dhanë dhe përgjigje, më dhanë për gjitha të që janë t'interesum për raste familjare të nërshme, mund të më kontaktojnë në faqin e Facebookut, teme, me emrin tim Sajmir Çulaj, edhe në Instagram, aty më ne kontaktojmë për çdo gjë. Në fakt të uroj një verë... Mund të lajmë edhe, në, po, edhe në YouTube në i numëra, dhe qka mund të bëhet e mujtën. Një verë sa më të gjërë dhe të gjatë me punë intensive. Faleminderit. Në fakt, juve jeni një këngëtar i cili keni kënduar muzikës qytetare shkodrane prej afro 30 vitesh, dhe nuk e di si erdhi kënga te ju. Në fakt, unë ju kam intervistuar edhe një herë tjetër, dhe mbase e curin e karierës tuaj, ne kemi diskutuar edhe më përpara, por duke qënë se kemi një pauzë nga koha që kemi bërë intervistën e parë së bashku, pse jo ta rikthejmë edhe një herë në kujtesë të audiencës. Prej shumë vitesh jeni këngëtar i cili operoni në fushën në muzikën popullore, qytetare shkodrane, mbi të gjitha, por si erdhi kënga te ju? Po, natyrshëm, më thanë që ju shfëmijë, më thanë, sot kam 30 vite që merra me këtë zanat. A jeni rritur në një ambient familjar ku jeni rritur duke dëgjuar muzikë popullore të mirëfillt shkodrane? Shkodrane, slave, piranëse, gjitha rrymat, më thanë, jeni rritur në gjuhë, më thanë, gjitha trevat, shkodra i danë gjitha. Edhe, po, më kotë nuk është shkuajtur djevi kulturës. Ashtë, më thanë, me kërë shkodrane i banë gjitha. Ne i kënojmë gjitha rrymat, gjitha, me që me kënë mirë, me fytin. Më pas, a ishte dikush që ju ka qëndruar shumë pranë në të gjithë karjerën tuaj, në të gjithë aktivitetet tuaj, ose pse jo, a ishte dikush një person që ju ka dhenë shtys gjithmonë që ju të ecni për para në muzikë? Ose ju ka dhenë një krah? Absolutisht, vetëm vetë. Gjithmonë kam... Vetëm pasioni, pra? Vetëm unë, më thanë, kam qenë gjithmonë që kam qenë punën teme. S'kam prit, as do të preskur. Sa t'jemi zoti, ma në shnash, t'u i po atë i po. Nuk e di, a bëni pjesë të ajo kategori këngëtarësh të cilët kur marrin përsi për të bëjnë një aktivitet, ose një këngë, një kryim, duan me deomos të dëgjojnë edhe këshillat apo sugjerimet e miqve të tyre. Dhe nëse po, a ka një person ku Sajmiri dëshiron gjithmonë të di komentin e ti për projektin që po bën? I marr vetë gjithmonë vendimet. Nuk ka se nuk kam besim, po thjesht shije nuk e kam të keqe, po nuk ka keq edhe me... Mbase pse jo, mund t'jetë dikush nga familja që gjithmonë dëshironi mendimin e ti. Ja, gjithmonë përzgjedhjet janë të mia, më thanë. Ja, s'bëhet fjalë, më thanë. Ma në dalë, këtë dalë. Besoj me bëma të miren, gjithmonë, por shpresojmë. Në fakt, nga një herë, kur një riu dëshiron shumë komente, në base mbetet një vënd. Kështu që shpesh herë mund jetë më mirë që t'i vënë në lëvizje, t'i vënë në jetë ide të veta, dhe pse jo të jetë për para. Mirë, sigurisht që të jesh në tregun muzikor, e sidomos sot ku muzika është këthyër në biznes, pse jo duen dhe sponsora. Nuk e di në karierën tuaj, a keni pasur sponsora, a keni pasur ndihmes, apo çdo gjë ka qënë e vetë menaxhuar? Se më rajë, gjithmonë e vetë menaxhuar. Kja është, më thënë... Okej. Jam i knaqën me këtë punën teme. Okej. Kryesisht, femrat vetë menaxhohen në muzikë. Apo jam gabim? Ja, në kja është edhe interesi, nuk është, më kuptan, thjeshtë, më shumë është
kurioziteti, jo se është dikush që po çomet, ne majë sa i mirë çoban diçka absolutisht. Është thjesht edhe dëshira jame, teka jo, jame jo, kur mbase mbase të sponsorizon një videoklip, një tekst muzike, jo, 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 një muzikë të mirë. Gjitha i bëj vetë. Thonë po dashme ashtu thjesht. Është intuita jamja që më në mendje bëj realizoj mirë, më ka dalë deri tash më vonë. Plani më i afërt juaj? Diçka që dëshironi me patjetër ose jeni duke punuar për diçka, keni diçka në dorë, një projekt muzikor, nuk e di? Jo, gjithë punën që kam pas projekti jam të Hallsante. Prej sa kohë është po punoni për këtë mbrëmje? Ka një i muaj kjo punë që e kam menduar, plus bashku me Armandon që i kena punuar edhe shumë përpara, i kena trajtuar. Se gjithmonë e dani trajtim për para një provë, një këshu. Diskutohet. Po, për zgjedhja e këngëve, për zgjedhja asaj çka ju interpretuat dhe do të interpretoni deri në fund të kësaj mbrëmje, a ishte në varësi të kërkesave të audiencës, apo ishte ajo çka ju operoni më mirë, ajo çka ju interpretoni më mirë? Edhe kjo është, edhe janë këngë që janë dashtura për njerëzit, për publikun. Ok, ishte ideja, shpresoj që tjetë e tilë kjo gja, është ujë po shohim në vazhdimësi, po besoj se janë bukra, besoj se janë kalshme, ju të ti digjoni edhe ju vetë sante këtu. Pa tjetër, qëfar dhëtë kemi në këto momente, cili dhëtë jetë bloku i dytë, kolajji i dytë i këngëve, me sa folëm së bashku, keni përzgjedhur edhe trevat e ulqinit, këngët ulqinake, të cilat populli Shkodrës i do shumë, ne e dëgjuam një, ja, kena dhe dy shkodranet bukra, pastaj kena dhe një me motive nga Tuzi, nga kënej Malësia që antët me thanë, që kam një farë edhe tërhesh që dhe anëj, po, thjeshtë, kanë e bukur, o, ata prezenta i tëshë, po, ma që janë edhe dy kanë për para, tjera, kja është një kanë për vjerën, për vjerën, për nusën, për landrin, që du të trajtojmë pas dy këngëve shkodrane. Pas ke pregur një aktualitet. Jo, ishte thjesht e teksti saj është shumë i bukur. Me tekst të? Ashtë anonim. Nuk për e japë, kështë thjesht, kush dojnë të adëgjojnë, është e bukur. Edhe, në vazhdimësi. Me muzik të? Muzika është, gjithë e bëmë prej formacionit tem. Shëshnis teme që më kanë ndimu. Shumë mirë. Me Armandën. E vërë jetë nga Armandën. Me shokë që kanë pastru, kanë rrugulluat e idejnë e punës që po trajtojmë sante. Me shumë dëshirë dëftoj të dëgjojmë sërisht blokun e dy të këngëve të cilën ju keni përzgjedhur për këtë mbrëmje. Me kënaqësi. Faleminderit. Në pranver një ditë
aman aman, kur prej teje s'kam me onda. Një dis shoqesh shokve tue, jesi mo leftue, pra do t'jesh për mue, ajde aman aman, kur prej teje s'kam me onda. Ajde aman aman, sa ti e me gjallë në këtë dynja. Fjallet e tua që m'kilane, o zama kuj përle, s'bashku do t'i ndajme. Ajde aman aman, sa ti e me gjallë në këtë dynja. Sot për mu t'i ken gëri, një du shofti i mali sot që t'i ka gati. Një du shofti i mali sot që t'i ka gati. O si pa voda shreja dhe zeza për mifty, bali të moj po shënërit por si një hyr. E bali të moj po shënërit por si një hyr. Zabit kanë marrë dynja. Gjifle tuja kanë zabit kanë marrë dynja. Me na dal nga mri si baba,
ma shumë zdojna, për vjeri sot lujna e kënojna. Si kemi ndjekur dhe blokun tjetër të këngëve që do të komplimentoj, sigurisht edhe për këngën e re që këndove, ishte me të vërtet një aktualitet dhe këngë shumë e ëmbël, dhe pse jo, besoj që në çdo gëzim familjar, sidomos dasmat, do të jetë e pranishme, apo jo? Shpresoj. Mbase ky ka qenë dhe qëllimi. Ja, ka një bukurë, ka një dashur ndoshta. Kush e di sa do të jetë bërë qefi virrës tënde kur e ka dëgjuar. Mos bëhet fjalë. Dhe të ketë shkruar në celular, përse kam pa akoma. Mund t'a përshëndesim, besojnë, që se është duke në ndjekur. Se mba gjeloze nana, ma dhe përshëndet e vjarën, së përshëndet e mu, thët ma mirë, ta një gjonis për i përshëndesit. Mirë, mesajin e ka marë, gjithë e ti. Ka falem nësë. Mirë, dashje pa dashje, u përmëndën edhe vjera edhe nëna, nëse më lejon të flasim pak për familjen, fëmijët, për jetën jashtë mikrofonit, kamerave, të Sajmirit. Si është një ditë e zakonshme për ju? Ku nuk ke impenjime muzikore? Si familjar me ba pazarin. Bashkëshorti përkushtuar? Ja, jam. Jam është, me thënë, e kam sui fjekesh bashkëshorten teme.
E më kallë ajo punë të veta, të sajë nga rëkimet e veta, më thamë. Fëmijët duket se kanë vesh muzike? Kanë vesh, por nuk e kanë pas me dëshirë me e trajtu, më thamë. Jo si unë që kam kenë gjithmonë më ufut në përpjesë të konkretisht muzikë. Konkretisht që parë mosha është kanë? Vajza është 21 vjeç, djali është 13. Me jetë i kesh të dy. Mbase një bashkëpunim me vajzën do të jetë në planet tuaja? Sa do të gjata? Ja, ka sa shumë bukur, po ja, nuk e ka, Si ka gja babs. Shumë mirë, mbase është shkëlqyshme në një fushë tjetër. Të gjithë këngëtar nga një familje nuk mund të bëhemi, apo jo? Ja, gjen gjithkush atë rrugën e vet. Okej, mirë, po në lidhje me mardhënje që kemë me kolegët të tu, me këngëtarët, nuk e dija do të veçoje ndo një mardhënje të veçantë me ndo një kolegë të cilin takoheni shumë shpesh, diskutoni së bashku në lidhje me projektet muzikore. Në kolegë rralë, ka rastet rralla, më thonë. E di pse ta bëj këtë pyetje, sepse juve sa i mirë jeni një këngëtar i cili... Nuk keni bërë bashkëpunime, nuk keni bërë duete me këngëtar. Ja. Keni zgjedhur që të jeni i suksesshëm i vetëm në skenë, apo thjesht nuk kanë ardhur bashkëpunimet, duetet dhe... Në fakt, për momentin kam një staf të mirë që punoj, por ishte paramendume dhe ideja që më lini mu ishte vendosë kjo që po bëhet sante, se kam pas planet tjera të me i... me i realizu, dhe me thanë, por është kismet, shnosh, me vazhdimin e kohë, se kam stafin shumë të mirë që i ponoj me ta, muzik live. Nuk ka nevoj për zgjëri. Më thanë, i e për momentin është kjo mjafton, më në i kismet, që i thanë. Mendimi juaj për duetet, kohë të fundit është bërë trend në... Live, kënoj duetet, edhe i trajtojmë bukur shumë, kryon e la atmosferë, po ja, për momentin të këshojnë qizime si që thaj dhe vetë, nuk kam ashtu, ja, shnash. Gjithsesi jeni i mirëpritur, i hapur për ftesa, apo ja? Po, s'ka në jeri. Mendimi juaj për duetet që vinë, e sidomos ose bashkëpunimet, ose prurjet e reja muzikore, gjithmonë këngëtarët përzgjedhin fillimin e sezonit veror për të lançuar një këngë të mirë, mbase një klip. Juve shumë shpesh keni qënë në Art Center Blue Sky në base jo vetëm gjithmonë në sken, por edhe pas kuintave, keni qënë gjithmonë prezent në shtëpinë e madhe të artistëve, sidomos të veriut, në Art Center Blue Sky. Nuk e di, të doja të dija paka shumë mendimet e juaja në lidhje me këngët që këngëtarët zgjedhin t'i lançojnë në fillim të verës. Vjen kjo mbase si nevoj e një zgjerim territori për pjesën e dasmave që kryesisht janë në verë? Realizimi kësaj punë është i gjithë anëshëm, edhe unë nuk mund të ri pa ba diqka. Mos në dimën në verë do t'i bëjë, ashtë të dëshira ja me plus edhe normal që njëri shpreson edhe... Mbasë kjo vjen si pasoj se vera është me gjallë, dimër i disi me fjetur dhe... Bjen edhe manë së njërzit kanë qef, a ke ba diqka të re, për shemë, a po bënë e kanë të reja, më thamë. Ashtë edhe dëshira mitana, në banë gjithas bashkut. Bësoj se ashtë e mjaftushme për këtë verën me këto që i bëna, që i realizova, ma dhe kismet. Juve në fakt, sonte keni interpretuar ajkën e muzikës. Janë 1000 kang, mos me thanë, 10 kang janë të gjitha të realizume rishtazi, nga unë. I kanë knollë e tjerë, nështëta, por... Mirë, këj nuk do t'jetë projekti fundit në Art Center Blue Sky. Jo, kjo është televizioni jonë, artistave që... Nuk e di, do t'jesh në 20 korrik në Art Center Blue Sky, në hitet verore, që në natën gala që televizioni Blue Sky organizorën, në 20 korrik, ftojmë të gjithë artistët, këngëtarët, të trevave të muzikës së ndryshme të jenë prezent në hitet verore 2021. Sigurisht besoj zëri juaj nuk do t'mungoj. Apo ja? Kismet, nuk i dijet. Mirë, ke ko për ta mënduar. Pa, bërnesh. Mirë, do të kemi, ke diçka në plan, ose ke një projekt në dorë për të cilën po punon, ose është, si të themi, projekt i verës që do të vësh në lëvizje, në jetë. Apo je fokusuar vetëm të muzika live, kryesisht gëzimet familjare do t'jenë fokus i verës. Pa, kjo është qëllimi gjitha që punës, më thanë që i presi me punu,
ato që kemi në plan edhe që atë mund vinë në vazhdim. Në fakt, për të gjitha ta që mbase e humbën fillimin e emisionit, për të kontaktuar me Sajmirin, për të qenë prezent Sajmirin në gëzimet e ndryshme familjare që mund të kenë, mund të gjejnë në faqen e Instagramit dhe Facebookut? Facebookut, në emërin tim, Sajmir Çule, aty mund kontaktojnë për çdo gjë që mund të realizojmë për rastet e ty në të ndryshme familjare. Le të shpresojmë që të jetë një verë me sa më shumë punë, sa më shumë lek. Shpresoj. Okej. Okay. Unë të dëshiroj shëndet, mbarësi dhe gjithë të mirat. Kjo nuk do të jetë intervista e fundit që do të realizojmë së bashku, megjithëse është e dyta në radh. Por nuk e di, do doje një falënderim apo një mbyllje ta bëjmë për sonte, pasi do të kemi edhe një blok tjetër këngësh që do të interpretosh në mbyllje të këtij transmetimi, apo jo? Në radh par falënderoj edhe producentin, drejtorin e televizionit Blue Sky për ftesën e tij. Falenderoj dhe miqtë e mi që më kanë ndihmuar për idenë e këtij realizimi, masterizim, vazhdimsi, edhe kolegët e mi që i kam sonte të pranishëm. Dhe gjithë që janë sonte. Do doja një duart trukitje për maestro Armando Shabanaj dhe Bari Hurmi, të cilët interpretuan mjeshtërisht sonte në Art Center Blue Sky. Dhe sidomos me kryefjalën, me zërin e ëmbël dhe melodioz, Sajmir Çulaj. Faleminderit që ishe në Art Center Blue Sky. Edhe stafin ku unë punoj të restorant Monte që kanë ardhur sonte për mua me më ndihmu. Faleminderit. Bashkë me Armandon edhe me Barin. Faleminderit. Faleminderit që ishe prezent. Miqtë mi, ky nuk do të jetë, ky është vetëm starti i këtij sezoni veror edhe për ne si televizion. Edhe ne joftojmë të gjithë artistët që dëshirojnë të bashkëpunojnë me televizionin Blue Sky në videoklipe apo në realizime projekte të ndryshme muzikore, jeni të mirëpritur në dritaren e madhe të televizionit Art Center Blue Sky. Faleminderit që ishit prezent. Uroj që t'jeni kënaqur sa më shumë sonte me muzikën e mirë të Sajmir Çulaj dhe me maestron Armando Shabanaj dhe Bari Hurmi. Dhe përmbyllje, zdiskutohet që do të falenderojmë dhe sponsorin kryesor të mbrëmjes së sotme, birrën më të re, Warn Steiner. Faleminderit që keni zgjedhur televizionin Blue Sky për bashkëpunimin tuaj. Faleminderit. Së bashku do të takohemi në një tjetër puntat. Deri atëherë, natë e mirë dhe miru takofshim. Se un kam vëre me
jash po binte shi, Gjemilen e kam koj shi. Dola jash po binte bor, Gjemilen e kam në dor. Ahman, aman, qanëm aman, opa. Ahman, aman, aman. Kërcen si flutur Gjemilja si zana Po shëneri si hana Ahman, aman Qanëm, aman Opa, ahman, aman Aman
dashni turhana midis balitan ule pak shikimin se vdisha në kam pas dashni turhana midis balitan ule pak shikimin se vdisha në kam eja eja sonte pa në zemrën gur eja se kjo nash ko në zhjen ma kur eja eja sonte pa në zemrën gur eja se kjo nash ko në zhjen ma kur taku kur ma hell shikimin mbytem sytet tu detin e kushno ty per me taku kur ma hell shikimin mbytem sytet tu eja eja sonte pa ne zemren gur eja se kjo nash ko ne zhjen ma kur eja eja sonte pa ne zemren gur eja se kjo nash ko në zhjen ma ku sonte pa në zemrën gur eja se kjo nash ko në zhjen ma kur eja eja sonte pa në zemrën gur eja se kjo nash ko në zhjen ma kur Shkodra jo me tradit dje kulture për gjithë këtë linde ti blues ka i muzik që qënë kanën në gjdo vend kontroloni valet me shpeci një ekran që ju sjell kënaqësi të shikoni o me shumë dëshir ish blues ka i miku man